jeni të sigurt që nuk ka forcë që ndal presidentin e Republikës për të garantuar zgjedhjet lira të ndeshme, aq sa do të jetë e gjithë mundësia. Eksperimentet tilla me grupe paramilitare nuk duhet të ekzistojnë, sepse do të ketë veprime të pa imagjinueshme për ata që duan terrorizojnë shqiptarët. Dhe presidenti i Republikës nuk ka për të eshtur asnjë sekond të vetme dhe i bën thirrje gjithë popullit shqiptar të bëhet gati për të mbrojtur lirinë e tij nga kushdo. Presidenti ka një plan të qartë për mbrojtjen e zgjedhjeve. Presidenti ka vetëm një votë. Dhe do që vota e tij të jetë e barabartë me votën e çdo qytetari të Shqipërisë. Dhe çdo qytetar i Shqipërisë t'i thrasë mendjes. Mos keni merak, presidenti nuk ka dalë as për top model, as për aktor, ka dalë për t'i dalë zot pluralizmit politik dhe do t'i dalë deri në fund. Si një ish student i dhjetorit që ka qenë edhe që mbetet. Janë dy institucione garante. Është presidenti i Republikës si simbol unitetit kombëtar dhe kushtetutës, e cila bazohet në pluralizmin politik dhe në partinë shtet, dhe dyta është populli i Shqipërisë. Pa dallime i majtë i djathtë. Dhe përballë nesër është një band. Është një band ndërkombëtare, është edhe një band lokale që ka marrë përsipër të pastrojë parat e ndragetës dhe gjithë mafjes ndërkombëtare, kaq, duke shtypur, duke dhunuar popullin e Shqipërisë. Dhe sa herë ta ftojnë presidentin në betejë, aty do ta kenë, po me gjithë popullin e Shqipërisë. Nuk lejon Ilir Meta instalimin e një junte, ua kam thënë me kohë. Se Ilir Meta nuk po bën një betejë për veten e tij, po e bën për gjithë popullin e Shqipërisë. Është detyrë presidentit i dalë për Zot kushtetutës. Dhe nuk pret nga askush tjetër që t'i dalë për Zot kushtetutës Shqipërisë, gjaku derdhur për demokraci. Gjaku derdhur nga Avzinela. Bite gjelatve që s'kan kërkuar fare akoma. Duan të terrorizojnë një popull tërë. Me hajdutët, me trafikantët. Me kryshtë në ragetës. Përgjigjet do marrin kudo. Nëse do të vazhdojnë në këtë rrugë. Përgjigjet do të jetë një popull i tërë problematik. Ndaj calëtyrave. Spacatorve. Horrave. Do të ketë një plan tepër transparent për institucionin e presidentit, bashkëpunim me gjithë popullin e Shqipërisë, ku ndo gjithë atyre që do përfshihen në krime elektorale, të cilat janë të përcaktuara shumë qartë, dhe çdo individ, çdo zyrtar, edhe çdo kandidat që do të përfshihet në këto çështje, do të mbajë përgjegjësi shumë të madhe. Ndërsa horrave dhe banditëve, që u jep zemër kryehori, viti 2005-2006 do të duket lule, lule.